Isha ishte Vangjel Dule që i ka shkruar i ka bërë Republikë Berisha i ka bërë që ka gjë zakonshme edhe që më bëjnë kuptoj që këtu ka realisht një paknaci edhe më randa majorancës me majorancë. Të edhim ne. Po ka paknaci. Jo, edhim këtë po. Nëse ka kjo paknaci, atëherë ma tragon një arsyen pëse është paknacia. Një, e para, fakti që realisht akteret e partijës socialiste, e Lëvizjes Socialiste për integrim, godasin majorancën, kjo tregon se Lëvizja Socialiste për integrim ka një qartësi të vetën se si do të cilët me partnerin e ti të koalicionit. Dhe kretë në fund deshat nalëm të referencat rajonales, për shkojnë ndërkombëtare. Po. Nga Kroacia deri të Malizi. Të gjitha kanë qenë të detyruara. Dhe ata që thonë që shtetë bashkura të Amerikës dhe bashkimi Evropian bëjnë shaka në proceset e reformave, e kanë gabim, nuk e di që një vend në Balkan nuk i është nënshtruar, me gjithë rezistencat e më dha, mos të flasin që fa rezistencë ka pas Kroacia, ku i është burgosur kryeministri saj, për shkak të se procesi reformave e ka dërguar atë dikun që quët. Një pyetje... Dhe unë po flasë, po. Të njëjtën rezistencë ka pas Macedonia, të njëjtën rezistencë ka pas Serbia, të njëjtën rezistencë ka pas Malizi, të njëjtën rezistencë ka pas Bosnia Hercegovina, veç në region, po ju thëmë. Dhe asnjë rezistencë e tyre nuk ka funksionuar. Jo, pa i lidhur këto dyja, u kam një pyetje tjetër. Po vazhdon. A ndërzohet Rama nga presioni publik për qeveri teknike? Unë do të ishte qmenduri që një kryeministër dy muaj para zgjedhjeve të pranoj qeveri teknike. Atëherë, që është qeverisja ti të ke fundit? Unë po flasë politikisht. Politikisht, një kryeministër që dy muaj para se të skadoj parlamenti, tjap dorheqe, do me thonë du tjetë politikisht i paft ose njëri që se do nësë partijë nësë vendin. Ose se do nësë partijë nësë vendin. Nëse do të flasin për qeverisin e ti, është qështë tjetër. Po, rezikon që vëndit shkojë një konflikt më të përshkallëzuar si pasojë i sistimit për qëndruar? Gjuha nuk të regon. E ndëgjova kryetarin e opozitës. Gjuha ti, diskursi ti nuk të regon. Aj, me këtë gju, po pregaditet për fushatë zgjedhore. Aj është gjuha fushatës zgjedhore. Ta është nalim të një element që e tha preqe dhe mandi. Oshtë mirë që mos... Nuk është mirë që të kemi qeveri teknike, mandi tha, dhe është që otrë dhe radikalizohet dhe kjo qeveri të përmbyset. Po. Po mandi shë i qartë fare. Po, i qartë fare. Edhe preqe për përmbyset është, po. Po, nuk e përmendi fjallin, po ishte i qartë. Dhe se fundi tha që më mirë të mos shkohet në zgjedhje se të ketë fare zgjedhore. Po, deri këtu, Partia Demokratike ka drejt edhe pajtohet me qëndrimin e mandit. Por, cilat janë pasojat e asaj, ose mos shkure se partijës më të madhe në zgjedhje. Cila është ajo? Talëm, prej që i tha, talëm Edi Ramën të fitoj vetë zgjedhjet. Po, qka nëse bashkimi evropian dhe shtetë bashkuar të Amerikës për shembull përkrahin zgjedhjet e gjitha partive tjera politike që hynë aty. Dhe çka nëse risku i PD-s? Po, çka nëse Ben Blushi fiton 20 deputet? Çka nëse LSI-a në momentin e fundit thot unë hyn në zgjedhje? Edhe i PD-s. Po risku i PD-s, po me gjitha të... Po një e treta e vëndit... Pajtoma, po risku i PD-s... Dhe e dyta... Një lider e ka për gjithësin edhe... Jo vetëm personale... Ti ke shqetsimin se si do të shkoj fati PD-s... Apo thua që kjo qeveri nuk mund gratoj zgjedhjet lira... Se të janë dy gjëra ndryshme... E tash... Edhe të fundit... Po që se Lulzim Basha ngjelet jashtë parlamentit... është... Rrisë në Lulzim Bashës. Nuk besoj se ka që suplu si pozicionin ndërkombëtarve nga dita në ditë ndërshon. Jo, veçë në fundit, përthom edhe, preqë tha që kjo qeveri nuk garanton zgjedhje të lira. Pra sy se i tha disa fakte mandi, i tha disa fakte preqë. I ka dhe në provat. Mirë, më thuni që cilat zgjedhje në region dhe në bot bëhen pa veshgus. Dhe nëse Partia Demokratike shko në zgjedhje
dhe veshguesit ndërkombëtar e bëjnë raportin e saj se këto zgjedhje janë pandershme dhe janë të manipuluara, mos i pranojnë zgjedhjet dhe unë besoj që tek atëherë njerëzit dalin në demonstrim publik dhe dalin kundër kësaj. Jo, jo. Po mirë, mirë. Ky është qendrimi i jam.